Vendet e Balkanit përëndimor do t'i sigurojnë vaksinat kunder Covid-19 të mbëdhjet për mes donacioneve nga shtetet e bashkimit evropian. Më konkretisht, do të përfitojnë nga të pricat që mund të kenë vendet e blokut nga sësia që do të ndaj Komisioni Evropian, po i erdi nga zyrtarët të lartë të Bruxellit pas samitit të bëhes të zhvilluar në mënyrë virtuale. Nëse vendeve antare unë do që të kënë më shumë doza se sa u duen, sigurisht që munden dhe lejojnë ligjërisht i dhërojnë ato doza, për shembul Balkanit përëndimor. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se pret që vaksinat e para në tregun e bëhes të marrin autorizimin për shqitje në pjesën e dytë të djetorit. Ajo shtoj se rezultatet e testeve klinike të disa vaksinave janë shumë premtuese, dërsa saktësoj se të pare që do të mund të marrin do t'jen antarët e personelit shëndëtsor të vijës së partë përbaljes me pandemin koronavirus. Komisioni Evropian ka arritur marveshje me prodhues kryesor dhe potencial për qindra miliona doza. Këto do të ndahen shteteve antare në mënyrë të barabart në bas të numrit të banorve, më pas vendet të bëhes mund të japin si donacion shteteve të tjera më të ardhurat të vogla apo mesatare.